çmimet janë si mas cilësis, edhe ndryshon edhe mallim gjithmonë me stinët, kur nuk ka stinën, çmimet janë më larta se ka më pakicë. Si vjet ka qenë më lirë sa vjetet tjera, se prodhimi ka qenë më shumë, edhe gjithmonë çmimi kur ka volum, ka edhe çmim më të ulët. Pastaj edhe cilësia ndryshon. Zërta patën të mbrije patatët shumë shtrejt, qepët me 1200 të shtrejta. Po, patatja, qepja, më në shtrejt këtë vitë. A në rrasë kemi hetë, shofim. Statosferë kanë shku. E diku i thonë sa lartë, sa të dush. Preshi, patatja, qepa, gjitha, po. Si që kanë qenë para vitit 30, këtë është për vitit 30 njëta qmime. Po, po neve të ullit njëti qmime kemi. Po, si kemi ngrit. Vendje kam, gjithë malin time kam. Me vaje, me gjitha. Shife, më shumë vendi. Molla e patatja, gjithë vendit është. Gjithë e korqës. Që e bërë shumë shtetet e shokës, se ka bërë shumë shtetet e, ata hronë në amomi mi që ndekë kilën, me shumicë. Pa i menë që ndekë në damarë. Pa, nuk u vetëm të ndurësë, në Tiranë, në vendet tjera. I mi du që ndekë gjithë që e bërë. Si o është punë në së dimë. Pa, vjen nga jeshtë, s'ka që e bërë mo. Ja, vjen nga Hollanda, Franca, nga vjen nga. Patatja, shtetet e shikës, fajtë me në të ndërë. Po, unë e kam venë në Korqës, pa 650 me shumicë.